Xhamia e Ebubekër Shkodër paraqet ligjërat nga hoxha i nderuar Gilman Kazazi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala i cili na ka bërë musliman. Dërgojmë salavate për mi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekun dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Sonda është ligjërata e 9 mbi emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kena thënë se ne si besimtar musliman besojmë se krijuesi jon, krijuesi i kësaj gjësie quhet Allahu i vetmi, i cili është i denj dhe meritor për t'u adhuru. Allahu subhanahu wa ta'ala është el-wadudu, i dashuri, i don besimtarët dhe besimtarët e duan atë. Allahu subhanahu wa ta'ala është el-haribu, është i afërti. Allahu subhanahu wa ta'ala është el-hafidhu el-hafidhu, është mbrojtësi dhe ruajtësi. Allahu subhanahu wa ta'ala është el-shakiru el-shakuru, falëndëruesi dhe mirënjohësi dhe atyre që bëjnë punë të mira. Kena thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala është el-shafi el-tabibu, Allahu është shëruesi dhe mjeku i smundjeve. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai që jep dërmanin e smundjeve. Sonte inshallah ta'ala do të flasim për një prej cilësive ose prej emrave të tjerë të Allahut, që do të thotë që është Allahu është el-Hakimu, që e përkthejmë Allahu është i urti. Në Kur'anin famlar ky emër i Allahut është përmend më shumë se 90 herë, gati për afërsisht 100 herë. Dhe gjithmonë kur është përmend me një prej 7 cilësive tjera të Allahut. Allahu është alimun hakim, Allahu është i ditur, por edhe i urt. 30 e sa herë është përmend. Është azizun hakim, Allahu është fuqi ploti, i plot fuqishmi, edhe i urt. Është përmend rreth 40 e sa herë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka ardhur në Kur'anin famlar, është bashkangjit emri Tawwabun Hakim. Allahu e pranon tauben, është edhe i urt. Allahu është el-Khabiru el-Hakim, është el-Hakimu el-Khabir. Allahu është i urti edhe i mirë informuari. Allahu është subhanahu wa ta'ala el-Aliyun Hakim, është i larti dhe i urti. Allahu subhanahu wa ta'ala e posedon urtësinë e plot pa tmeta. Fjala el-Hakim na përkthejmë shkurt i urti, por kuptimi i plot i kësaj fjale ose prej kuptimeve që përmban ky emër i Allahut subhanahu wa ta'ala është edhe gjykuesi i drejtë, edhe që është poseduesi i cilësive të përsosuna dhe është perfekt në veprimet dhe në fjalët e tij dhe në krijimin e tij, por gjithashtu është edhe i urtë dhe i plot dishmi, i gjithë dishmi për gjithçka që ka ndodhur dhe gjithçka që ka flet dhe gjithçka që ka flitet dhe ndodh në këtë gjësi. Allahu subhanahu wa ta'ala është i urti, që do të thotë çdo fjalë e tij ose çdo krijim i tij nuk është kot dhe pa qëllim, por ka një urtësi në vetvete. Edhe pse ndoshta në pamjen e parë në duket si sharr, kjo gjë ka hajër dhe kjo gjë ka një urtësi. Edhe pse ndoshta në pamjen e parë ndoshta nuk e kuptojmë urtësinë e një diçkaje ose dubin, nuk e kuptojmë psehin e një diçkaje, ne si besimtar musliman që besojmë se Allahu është i urtë, jena të bindur se çdo gjë në këtë gjësi, çdo fjalë e Allahut, çdo veprim i Allahut, çdo krijim i Allahut subhanahu wa ta'ala është në vendin e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën e duhur. Për shkak se Allahu është i urti. Me çdo urdhër me cilin na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa ta'ala, pa asnjë diskutim, ka dobi 100%,
ose dubia është më e madhe se sa dami. Dhe ne çdo ndalesë që na ka ndalu Allahu subhanahu wa taala, pa asnjë diskutim, është e damshme 100%, ose dami është më i madh se sa dubia. Se mundet me pru dikush një shembull, më thënë harami, në filan haram, ne i thojmë që është haram. Jo më thot, po ka dubi. Jo, këtë dubi ne nuk e mohojmë, por dami është më i madh se sa kjo dubi, prandaj na Allahu subhanahu wa taala e ka ndalu. Në çdo dispozitë të shariatit, qoftë urdhër ose ndalesë, Allahu subhanahu wa taala ka urtësinë. Dhe prej këtyne ose prej kësaj urtësie, në mënyrë të përgjithshme thojmë, urtësi ose në rujtjen e fesë, ose në rujtjen e jetës personit, ose në rujtjen e mendve të personit, ose në rujtjen e shnedit personit, ose në rujtjen e pasionisë të personit, ose në rujtjen e nderit personit, ose në rujtjen e rregullsisë të çështjeve të kësaj dynjaje. Allahu subhanahu wa taala është i urtë në ligjet e tija, dhe në vendimet e tija, dhe në veprimet e tija, dhe në krimet e tija. Hazreti Jakubi a.s. i hupen 2 djemt, edhe Jusufi, edhe Benjamini, që është njifet në histori me emnin Benjamin, djali i vogël. Nuk e diti urtëksinë e saj hupje. As nuk e kuptoj pse hupen këta fëmijë e mi kështu. Mirë po, ishte i bindur se Allahu subhanahu wa taala është i urtë dhe në këtë hupje ka një urtësi. Dhe kur djemët e tij, pjesa tjetër e djemëve erdhen tek baba i vet dhe mi thonë që edhe djalin e dytë, po na hup edhe djali i dytë, Hazreti Jakubi tha, bel sawwalat lakum anfusukum amra. Nefsi juaj ju ka zbukuruar dhe ju ka lehtësuar ata çështjet tuaja për me bë dhe hile dhe mashtrim. Fa sabrun jamil. Mirë po, unë nuk tham gjatë tjetër vetë se durim i bukur, durim i mirë, po ankesa. Asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. Shpresojnë Allahun se kam i sjell gjithë djemt. Innehu huwa al-alimu al-hakim. Me të vërtetë Allahu është i gjithë dituri, i urti. Allahu është i ditur me hallin tem dhe me mërzinë time. Allahu është i ditur me ata niyetet tuaja dhe me veprimet tuaja, ama është edhe i urtë në vendimin e tij për me ma hub djalin. Allahu subhanahu wa taala është i urtë. Edhe njashtu si që shpresoj, Allahu subhanahu wa taala ja bashkoi familjen. Kur Allahu krijoi, dën me kriju njeriu, Ademin, me lajket e kundërshtunë, i thanë si të me kriju një krijesë që ka me sjell trazime, shqetësime, ka me sjell problematika në tokë. Allahu subhanahu wa taala i vunin test, i sprovoi me diturinë e Ademit kërshi me lajkeve të Allahut, dhe kur me lajket pastaj e panin diturinë që Allahu ja kishte mësu Ademit, i thanën subhanaka, i patmeta jeti o Allah, la ilma lana illa ma allamtana. Na nuk kena prej dijes vetë se njatë që na ki dhuru ti, vetë se njatë që na ki mësu ti, innaka antal alimul hakimu. Ti o Allah je i gjithë ditën me krijesat tuja dhe je i urtë në vendimin tënd për me kriju Ademin dhe për me kriju njeriu në këtë tokë. Shembull tjetër, Hazreti Musa me Hazreti Khidrin, në surën Kehf. Khidri bën 3 veprime, Musa, mendja Musës nuk e rroku urtësinë e veprimeve të Hazreti Khidrit, ama urtësia e Allahut subhanahu wa taala në ata veprime ishte e qëlluar dhe e goditur. Çdo veprim që bën besimtari musliman prej ibadeteve ose prej adhurimeve, është i bindur se në atë adhurim, në atë ibadet, në atë veprim, ose në atë ndalesë, në atë dëshmangje, ka urtësit Allahut subhanahu wa taala. E pim ujin 3 herë. Pse kot? Jo, është sunnet. Pse është sunnet? Ka një urtësi. Mundet me kenë urtësi ose dubi shëndetësore, mundet me kenë dubi morale, mundet me kenë dubi dhe një urtësi shpirtërore, mundet me kenë një dubi sociale. Në çdo urdhën që ka vendos Allahu, në çdo ndalesë të Kur'anit ka urtësi dhe dubinte. E pim ujin 3 herë. Flajm krahun e djathtë. Kur të shtitën na thojmë elhamdulillah. E pim ujin najon. Sejdja, pse sejdja është duke vendos kokën në tokë, cila është dubia? Çdo veprim, agjerimi, zakati, të gjitha veprimet, të gjitha ndalesat,
besimtari musliman kur beson se Allahu subhanahu wa taala është i urtë, nuk pyet pse, po pyet çfarë. Që do thot, nëse e thojmë dikujt, nëse vjen dikush një besimtar musliman vjen dhe pyet çfarë ka thënë Allahu për alkoolin? Ju thojmë Allahu në Kur'anin famlar e ka ndaluar alkoolin. Nuk pyet pse. Sepse është i bindur se Allahu është i urtë dhe ndalimi i alkoolit është bërë për me trujt mendjet tuaja, është bërë për me trujt pasoninë tënde, është bërë për me trujt familjen tënde, është bërë për me trujt rrethin shoqëror. Besimtari vjen e pyet çfarë ka thënë Allahu për bigjozin. I kthejmë jawab dhe thojmë Allahu subhanahu wa taala e ka ndaluar Kur'anin famlar. Nuk pyet pse. Jo pse e kena të ndaluar, jo se e kena të ndaluar me pyet pse. Është një besimtar i ri, ose një person jo musliman dën me ditë urtësinë e kësaj ndalese, e ka drejtën me pyet, e ka drejtën mu sqaru, e ka drejtën me hulumtu dhe mu thëllu, dhe më thënë, ku është urtësia e Allahut subhanahu wa taala me këtë ndalesë, ose në një këtë ardhnesë. Ama një besimtar musliman që e beson se Allahu subhanahu wa taala është i urti në urdhnat e tij dhe ndalesat e tij, është i motivuar me pyet çfarë ka thënë, se sa është i motivuar me pyet pse e ka thënë. Për shkak se beson në urtësinë e tij. Gjithsecili besimtar musliman, gjithsecili besimtar që beson në këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala, është i motivuar që çdo veprim, çdo urdhë të Zotit me e pranu dhe me e realizu pa pas as dyshim, se dy problemet që ballafaqohen njerëzit në refuzimin e urdhit të Zotit janë këta dy probleme, ose dyshimi, ose ka dyshim në vërtetësinë e fjalës. Kur beson se Allahu është i urtë, s'ke dyshim në atë urdhën që të ka dhënë. Me fal namazin, s'ke dyshim se e din se Allahu ka një urtësi. Me agjëru Ramazanin, e din se Allahu ka urtësi. Me u largu filan haramit, e din, nuk ke dyshime. Ose arsyeja e dytë pse njerëzit mund largohen, nuk janë dyshimet, po janë se i japin përparësi kënaqësive ose atyne tekave ose atyne pasioneve individuale ndaj urdhit të Zotit. E din se me fal namazin e sabahut në xhami ka sevap shumë të madh. Ka shpërblim shumë të madh. Hin robin në garancinë e Allahut subhanahu wa taala. Ka bereqet edhe shëndetësor, Mirë po rahatia, kënaqësia, ato pasionet, qefi i gjumit e shkel këtë urdhën e Allahut dhe kthehesh nga tjetër edhe fal. E din dhe i bindur, nuk ke dyshim se agjerimi ka dobi. Ka vlera shëndetësore, ka vlera shpirtërore, ka vlera ka vlera edukative, ka urtësi të Allahut dhe Allahu është hakim dhe ka obligu agjerimin për një urtësi të caktuar. Mirë po, nuk ke dyshim në urtësinë e këtij agjerimi, në urtësinë e këtij adhurimit. Mirë po, dëshira, lakmia për më hangër, për mos më shkujt për ushqimit, ndoshta e thënë këtë urdhën të Zotit subhanahu wa taala. E një besimtar që beson se Allahu është El Hakim, as nuk jep përparësi kënaqësisë tij para urdhit të Zotit, as nuk ka dyshime në urdhën e Allahut subhanahu wa taala. Dobia dytë, një besimtar që beson se Allahu është El Hakim, është i urtë, me çfarë do sprovet që do të ballafaqohet në këtë dynja, është i qetë shpirtnisht, është i qetë psikikisht, zemrën e ka të rahatume në caktimin e Zotit subhanahu wa taala. As nuk e ka plën stresi, as ankthi, as depresioni, as inati, as zilia. Pse fitoj ky e nuk e fitova unë? Pse e mori ai dhe nuk e mora unë? Pse e pat rrezik ky dhe nuk e pat rrezik unë? Se është i bindur se Allahu subhanahu wa taala është i urtë, Allahu jep me urtësinë e tij një diçka dhe nuk ja jep me urtësinë e tij një diçka. Nuk e ke pas rrezik me marr, ti ke bërë sebebet dhe i përpjek, Allahu nuk të ka dhënë, e din se Allahu është i urtë dhe kush e di ku ta ka rrit atë më të mirën dhe më të hajrit për ty. Mirë po, në raport me caktimin e Allahut duhet me pas parasysh dy pika. Kena caktim të Allahut që është jashta vullnetit për te mundësive dhe takatit tonë. Këti lloj caktimi të Zotit që është për te forcës, takatit, mundësive tona, jashta vullnetit tonë, këti lloj caktimi të Zotit i dorëzohena, durojmë dhe falenderojmë. I dorëzohena, tregohena të durueshëm dhe falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. As po them, fal Allahu subhanahu wa taala djalë, këlyp vajzë, po të ka fal Allahu djalë, ose këlyp djalë po të ka fal Allahu vajzë. Nuk është në dorën tënde. Është caktimi i Zotit subhanahu wa taala.
i dorëzor këtij caktimit, falenderon Zotin subhanahu wa taala, ja bën shëqyrën Allahut subhanahu wa taala për këtë mirësi që ta ka dhënë. Një rast tjetër ekstrem. Aksident ajror, hyp dikush në avion, aksident edhe vdes. Caktimi i Allahut, mbledh mendjen, dorëzoje Zotit subhanahu wa taala. Banu i dërushëm. Ashtu është vullnetit tonë. Nuk të pyet kush ty as për jetën, as për vdekjen. Allahu subhanahu wa taala jep jetën kujden dhe ja merr jetën kujden. Nuk pyetësh. Kurse kena një lloj tjetër të caktimit, kaderi i Zotit paraqia është mbrenda kufive, mbrenda takatit, mbrenda mundësive, mbrenda vullnetit njerëzor. Këtij lloj caktimi nuk i dorëzohen. Mund të thonë dikush që ai do fol, si nuk i dorëzohesh caktimit të Zotit. E kundërshtojmë këtë caktim të Zotit. Pra mund të thonë dikush që ai do fol, si me kundërshtuar atë caktimin e Zotit. Ti bim disa shembull vetë ta sqarojmë. Vjen flaka në shtëpi. Një masë elektrike. Fillon shtëpia më djeg. Ai dorëzor caktimit të Zotit dhe del jashtë dhe thotë është caktimi i Allahut, apo lufton me flakën? Lufton me flakën. Vjen një smundje. Ai dorëzor caktimit të Zotit dhe thotë vallahi, caktimi i Zotit është ona as nuk pi ilaç, as nuk shëjtë mjeku, ky ka kanë rrezik ku jam, unë do të dorëzohem caktimit të Zotit, do të duroj, do të falenderoj Zotin dhe do të pres për se ku bashkan kjo smundje. Jo. Nuk i dorëzohem këtij caktimit. Shkoj edhe njeku, shkoj tek mjeku, shkoj tek ilaçi, njeku ata sebebet. Nëse smundja më ka marrë gishtin, më ka marrë dorën, krahun, e pres krahun, e kundërshtoj, nuk i dorëzohem këtij caktimit për me rujt pjesën e trupit. Një armik e sulmon vendin tonë. Shembull. Ai dorëzohem caktim e thonë armiku ka dorë Zotit është edhe na duhet më ndaj kry ult si dojnë armikun. Jo. E kundërshtojmë dikush me pend, dikush me armë, dikush me dorë, dikush me zemër, dikush me pasuni, e kundërshtojmë këtë caktim të Zotit subhanahu wa taala, i kundërvihen këtij caktimit të Zotit subhanahu wa taala përsëri me kader të Zotit. Si shembulli i Hazreti Omerit. Hazreti Omeri radhiyallahu anhu kur nis prej Mekkes, prej Medinës në Sham. Kur ju afru Shamit i thanin kara kolera ante. Kara murtaj, smundje. Atë kthena apo mos kthena? Diskuton Omeri, konsultohet me sahabët e tij, merr vendimin që mu kthy. I thënë Omer apo ik prej caktimit të Zotit, a? Po iku prej caktimit të Zotit në caktim të Zotit. Po iku prej kaderit të Allahut në kader të Allahut subhanahu wa taala. Sa është brenda takatit, brenda mundësive, brenda aftësive njerëzore. Të merr uria, është në handbuk. Pse nuk thum ka marr uria, i pas ka kanë caktimi i Allahut. Nëse ke ftoft vishesh, nëse të merr etja pinuj, çdo gjë që ballafaqohesh me të prej caktimeve të Zotit, që janë brenda kufive, brenda takatit, brenda vullnetit të aftësive njerëzore, nuk i dorëzohen, por bëjmë ata sebebet e kërkuame në fe. Bëjmë ata sebebet e kërkuame në fe. Dhe nëse na del situata jashtë kontrollit, atëherë nuk është më në vullnetin tonë, atëherë i dorëzohen atë caktimit të Zotit, tregohen atë të dërushëm dhe falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për këtë sprovë që na ka dërguar. Allahu është i urtë. E tregojnë ta hoxhallarët e vjetër shembullin e atij personit, mreti me atë nënpunësin e tij, mreti me atë truprojën e tij. E kput gishtin, edhe ai punëtori ose ai truproi i tij thotë Khair inshallah, për khairit më thotë mum kujtet gishti kurse ti thu khair inshallah. Po khair inshallah. Fut në man burkët. E hin burg, thotë khair inshallah. Si mor khair inshallah, po të fus në burg dhe po thon khair. Po khair inshallah. Një ditë për ditë del mreti si çap vjen në kontakt me një fis kanibal. Ata doin me e bof, doin me e therr këtë njerëj, mretin se për ata idhujt e tyne ose për ata festat e tyne. Kur e shohin, mreti e ka një gisht këputun. Ja, thënë. Njeriu me gisht këputun për këta festat tona, ja, njeriu duhet me keni i plot që na me e bëhë kurban për këta idhujt tonë. Ja falin jetën. E kupton mreti thotë, pas ka kanë hajër. E xherrat në punësin e tij prej burgut thotë, hajde thotë se ki pështu, thotë, vetë se kam i pyetje. Çfarë pyetje? Kur më put gishti, the hajër inshallah e mora vesh. Po kur të futem në burg, the hajër prap inshallah. Nuk e kam marrë vesh këtë hajrin e dytë. Po i thotë mreti, i thotë ai nën punë si po kollaj, thotë, po mos kishte kanë hajër. Po sikur të mos kishte fut në burg, do të kisha kanë me ty. Ti kishe pas gishtin e putën, kishte pështu. Kurse me dur të plota,
ma kishin murr, ma kishin hek mu krytin. Kështu që hajër ma mirë me kanë burg disa ditë e me kanë gjallë se sa me kanë me ty e me vdek. Pra urtësia e Zotit subhanahu wa taala në çdo ligj, në çdo vendim, në çdo caktim e besojmë dhe i dorëzohena. E besojmë dhe i dorëzohena këtij caktim. Kush beson se Allahu subhanahu wa taala është i urti, e lyp urtësinë prej Allahut subhanahu wa taala në punët e tija, në familjen e tij, edukimin e fëmijëve të tij. Kërkon prej Allahut, o Allah, më dhuro urtësi, mi hap sytë e mendjes, mi qel sytë e zemrës dhe të mendjes për me fol fjalën e duhun, me bë veprimin e duhun, me bë gestin e duhun, mu sjell si duhet me fëmijët e mi, me punëtorët e mi, me xhamalit e mi, me kolegët e mi, me nxënësit e mi. O Allah, më dhuro urtësi për me përcjell këtë fe. O Allah, më dhuro urtësi për me mësuar njerëzve këtë fe. O Allah, më dhuro urtësi për me përcjell këtë fe ashtu siç i kënaqën ti. Se mund kesh dije, po të mungon urtësia. Mund kesh urtësi, por të mungon dija. Është e rëndësishme njarëca, është e rëndësishme edhe ditonia, është e rëndësishme edhe urtësia. Prandaj është e nevojshme sidomos për prindin, familje, ose për hoxhën xhami, ose për mësuesin me pas urtësinë e duhur për zgjedhjen e mesazheve islame. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlar: "Yu'ti al-hikmata man yasha, wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira." Allahu ja jep urtësinë kujdo, dhe kujt ja është dhënë urtësia, ja është dhënë khajr i madh. Kujt ja është dhënë urtësia, ja është dhënë khajr i madh. Profeti jon sallallahu alaihi wasallam thotë: "La hasada illa fi ithnatayn." Zilia nuk lejohet vetëm ndaj dy kategori njerëzish. Kategoria e dytë, një personi që Allahu ja ka dhënë urtësinë dhe këtë urtësi ky e mëson dhe e shpërndan. Elusim Allahun subhanahu wa taala me në bëjë për aty në besimtarve musliman që e besojnë dhe janë të bindun se Allahu është i urti në ligjet dhe vendimet e tia dhe në kaderet e tia. Elusim Allahun subhanahu wa taala me në dhuru urtësi në përcjelljen e kësaj ditonie. Elusim Allahun subhanahu wa taala punët e mira me në i pranu, gjunat tona me në i falë dhe me në i paksu, zemrat e muslimanve me i bashku. Allahu nderof për pjesëmarrjen. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Realizoj Kandilin Ndriçues. Na ndiqni në Facebook Kandili Ndriçues, Xhamia Ebu Bekër Shkodër, YouTube Kandili Ndriçues.